Ndërkohë që këtu në Shqipëri shpalose kjo drama e vitit të ri akademik, ne as nuk protestuam, as nuk u ankuam e as nuk reaguam. Pse do të thuash ti? Ishim shumë të fokusuar tek një çështje kombëtare me një rëndësi të jashtëzakonshme. Cila ishte vajza e showbizit shqiptar që shfaqej në videon erotike? Dhe kur nëpër televizionet shqiptare ftohen njerëz që e kthejnë në emisionin si ato kafenet e lagjes me thashë themi shivi shivi çik të shivi çik atë shi, jemi në epokën e medias që bën çdo gjë për të thithur vetëm klikime, vetëm klikime. Në fakt, si çdo më vonë, ajo video ishte krijuar nga inteligjenca artificiale, gjë që e bën një program televiziv që jo vetëm të ngrejë një çështje që s'është as pak etike në një televizion, por të bazohet në shpifje, duke cënuar kështu jetën private të një individi dhe aq më tepër të një personazhi publik, ku dëmi i imazhit të tij është dyfish. Po aq e rëndë dojna sa përfolja e kësaj videos në një televizion kombëtar, në një tjetër televizion kombëtar, një person shan familiarisht me fjalët më banale të mundshme një artiste si Beatrice Ramose dhe gjithë familjen e saj. Dhe jo vetëm kaq, ajo që bën edhe më problematike është që ky emision nuk ishte live, ishte një emision i regjistruar. Për ata që nuk e dinë, një emision i regjistruar kalon në shumë hallka kontrolli: dita e regjistrimit, montazhi, një kryeredaktor që e sheh, një redaktor dhe shpeshherë edhe një drejtues medias, domos kur bëhet fjalë për emisione të cilat debutojnë për herë të parë në ekran. Ama media sot nuk intereson më se çfarë shfaqin në ekran, por sa klikime do të bëjnë dhe sa do të zgjerohet audienca. Unë jam shumë i sigur që po të mos ta kishin bërë atë komentin fyes, askush nuk do e kishe parat emision. Kështu që vetëmja mënyrë për tërhequr vëmendje ishte duke sharë tjerët. Dhe kjo është niveli më i ulët i shoqërisë, jo i artit, i shoqërisë. Media në fakt duhet jetë rojtari së vërtetës dhe i ruajtjes etikës profesionale, dhe jo një platformë ku shahet, ku fyet, ku ofendohen haptazi personazhet. Media duhet bëjnë shumë kujdes më çfarë paraqesin ekranet e tyre dhe duhet mbajnë përgjegjësi për atë që shfaqin. Ndaj ne si popull meritojmë shumë shumë se kaq, Flor. Pa diskutim. Dhe liria fjalës, nuk thot liria sharjes, mos e ngatroni këtë gjë.